ndeshje me barazim nga ana juaj, a jeni të kënaqur dhe u arritën për çmërit tuaj në këtë ndeshje? Jo, normalisht nuk jemi të kënaqur, sepse edhe vetë pozicionin në tabelë na bën që të mos jemi të kënaqur dhe jam e mërzitur sepse nuk po shënojmë. Dhe në qose nuk shënon, pastaj normalisht nuk fiton ndeshje. A mendoni se meritoni më shumë në këtë ndeshje? Mendoj si po. Kemi pasi domos pjesën e parë, patëm raste të cilat e kishim dhe lojën në kontroll. Patëm raste ta fituanim ndeshjen, por nuk jemi qetë para portës. Kur nuk jemi qetë para portës dhe cilësia pastaj të le përdyshuar. Shumë raste krijojmë dhe nuk shënojmë. Dhe normalisht nervozizmi, sidomos pjesën e dytë mund të na ndikonte edhe për keq. Loja në tranzicionin negativ u bë pastaj pak problem për ne. Dhe mund të apsoshim golin, sepse futbolli këtë ka dhe këto ndeshje kështu janë.